tek autoritetet për të nisur foltore në radhës, një foltore në fakt e cila është bërë tashmë tradit përpara kryeministrisë, përpara sheshit të saj, ku demokratët mblidhen, bajnë fjalime drejtues të rëndësishëm të Partisë Demokratike. Ditën e sotme do të kemi edhe përfaqësues nga Brain Game, nga forume, nga diaspora, deputet të Partisë së Lirisë, por gjithashtu edhe qytetarë të thjeshtë. Në fakt, ashtu si ka ndodhur edhe në foltoret e radhës, duket se nuk kemi, le të themi, kordon sigurie përpara kryeministrisë, pema e Krishtinjeve mbetet ende aty. Megjithatë, forcat shumëta, le të themi, policore, siç po shikojmë edhe në pamjet e drejt për drejta, janë prezent natyrshëm për të garantuar sigurinë. Ja, ky është momenti që krijohet edhe kordoni i forcave të policisë përpara kryeministrisë, pas podiumit, pra skenës e improvizuar ku pritet që të mbajë fjalën e tij zoti Berisha, por edhe të tjerë. Lidhe me Eni Feratin, Sara Demushi bëri një përmbledhje të masave të sigurisë, rrugëve të bllokuara, por me Enin doja që diskutoja në cilin nivel është gatishmëria e forcave të policisë dhe prezenca e tyre në terren. Eni, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Ilir, nëse do t'i referohemi protestës së fundit të opozitës, të hënës së kaluar, e cila në fakt kishte një përmas tjetër, sepse ishte një protestë kombëtare e lajmëruar, ku pati edhe protestues që mbërritën nga qarqet apo rrethet e tjera të Shqipërisë. Këtë herë policia nuk është në nivelin e organizimit sa i takon masave të sigurisë para, gjatë dhe pas tubimit të opozitës. Bëhet fjalë për një numër shumë herë më të reduktuar të forcave të policisë, nëse të hënën e kaluar në protestën kombëtare që u zhvillua po në bulevardin dëshmorët e Kombit pranë përballë kryeministrisë, edhe ditës sotme ky tubim i cili njihet si foltorja e radhës zhvillohet në të njëjtin vend, por ndryshe nga herën e kaluar, pa të hënës kaluar ku bëhej fjalë për rreth 1500 forca policie të angazhuara me detyra konkrete në terren, këtë herë bëhet fjalë për rreth 400 forca policie të cilat janë të angazhuara të sektorëve të ndryshëm, kryesisht forcave të rendit, shërbimeve të posaçme Shqiponia, por dhe disa grupime të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, të cilët janë dislokuar dhe qëndrojnë pas kryeministrisë për çdo eventualitet të mundshëm, megjithse nuk pritet nisur këtu edhe nga temperaturat e ulta, pasi është një ditë e ftohtë që të kemi një protestë apo tubim me për masa më të mëdha se të hënës së kaluar, edhe policia rrugore, edhe policia e shtetit, në bazë edhe të informacioneve të siguruar në rrugë operative, ka hartuar dhe këtë plan masash lidhur me tubimin e ditës së sotme. Sigurisht është vendosur edhe kordoni i sigurisë me punonjës të policisë së rendit përballë kryeministrisë, nisur edhe nga protesta e të hënës së kaluar, ku në fund të tubimit kombëtar të thirrur nga Partia Demokratike u hodhën në drejtim të kryeministrisë edhe 10 molotov, mjete piroteknike të rrezikshme për jetën qoftë të protestuesve, por edhe të punonjësve të policisë. Kujtoj këtu që të hënën e kaluar patëm 2 punonjës policie të lënduar fatmirësisht lehtë pikërisht nga përdorimi i këtyre mjeteve të paligjshme piroteknike, ndërkohë që u rrezikua seriozisht edhe jeta e një protestuesi, por fatmirësisht ndërhyrja e një punonjësi të policisë Shqiponia bëri të mundur që pikërisht nga flakët e molotovit protestuesit të pësonte vetëm disa lëndime të parrezikshme dhe sipërfaqësore për jetën. Megjithatë mbetet për tu parë lirë se kush do të jetë dika e kësaj foltorie të radhës. Kujtoj që të hënën e kaluar pas përfundimit të protestës patëm edhe një zhvendosje të një numri të caktuar protestuesit, të cilët së bashku me kreun e opozitës zotin Berisha ndoqën një itinerar për rreth disa institucioneve, duke kaluar pranë bashkisë, pranë Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, më pas drejt parlamentit për të përfunduar në selinë e Partisë Demokratike, por pa patur probleme sa i takon rendit dhe sigurisë publike, megjithse 4 protestues u arrestuan të hënën e kaluar, ato u liruan mënjëherë nga ana e gjykatës së Tiranës, duke caktuar për to masën e sigurisë detyrim paraqitje dhe hetimin e tyre pikërisht në gjendje të lirë. Po, Eni, nga aty ku je, arrin të shuash, ka nisur tashmë grumbullimi i qytetarëve përpara podiumit ngritur nga Partia Demokratike? Po,
Po, Ilir, le të themi që kanë filluar të grumbullohen disa prej protestuesve, por dhe figurave kryesore të opozitës. Pak sekonda më parë, zoti Belind Këlliçi, deputeti demokrat, kaloi duke u bashkuar protestuesve që janë grumbulluar fillimisht pranë kryeministrisë, ndërkohë që pritet që rreth orës 18:30 kemi edhe mbërritjen e personaliteteve të opozitës, se cilët do të mbajnë edhe fjalët e rastit në podiumin e improvizuar, i cili gjithashtu nuk është i ngjashëm as me atë çfarë ndodhi pra të hënën e kaluar, ku kishim një podium shumë herë më të madh, ku opozita përçoi edhe ato mesazhe politike, të cilat janë edhe kauza e opozitës gjatë këtij fundviti, por dhe gjatë aksionit opozitar të opozitës gjatë muajve të fundit, ku pritet tashmë për të parë nëse gjatë kësaj foltore do të kemi ndoshta deklarata tjera lidhur pikërisht me trajektorin që do të mbajë opozita në raport pikërisht me mazhorancën dhe qeverinë, për cilën ka patur akuza mjaft të rënda gjatë diskursit politik të javëve, por dhe muajve të fundit. Qartë, Deni, faleminderit për momentin, ndërkohë që jemi nga minuta në minutë në pritje të